Përshëndetje, mirë se u gjej të gjithëve. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Dhe do të nisim me një lajm të bukur i cili vjen nga Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit, sepse pikërisht nesër në mbrëmje në 15 maj në orën 20 do të jetë një shfaqje e mrekullueshme për të gjithë ardashësit që duan fort mbi të gjitha muzikën tonë e trashëgimisë artistike shqiptare. Brez pas brezi Gjerdani i art. Kështu titullohet kjo shfaqje, jemi duke parë aktualisht edhe posterin në sfond. Do të jetë një shfaqje ku do të jenë të ftuar ose do të jenë pjesëmarrës gati 80 artistë, të cilët do të bëhen të gjithë bashkë. Janë artistë të gjithë brezave, të breza të ndryshëm të cilët kanë qenë pjesë e ansamblit popullor dhe që vinë edhe një herë bëhen të gjithë bashkë disa breza për të risjell këtë nostalgji, por mbi të gjitha për të risjell edhe një herë në shkëlqimin e vet më të plot traditën tonë të jashtëzakonshme artistike kulturore. Le të presim në studio dhe të na tregojnë më gjatë disa nga artistët pjesëmarrës së kësaj shfaqjeje. Do ta nis me këngëtaren e jashtëzakonshme dhe presim gjithmonë me shumë kënaqësi Irini Qiriako. Irini! Wow, Irini, mirë se erdhe. Sa sportive dhe xixa me tuta dhe me atlete kombinuar për kush e zgjodhi këtë veshje? Vet apo ta sugjeroj ndonjë stiliste? Vet? Bukur, të shkon, duke shumë bukur. Shumë sport. Edhe duket kështu sikur jeni duke vrapuar gati për shfaqjen e nesërme. Ratohet Irini dhe presim një tjetër të ftuar, ai është ish valltari i ansamblit popullor, Fuat Hyseneshi, e presim. Fuat, mirë se erdhe. Faleminderit që je këtu, kënaqësi që të kam. Ja, valltarët, unë e them balerinët, valltarët, duket sikur janë ndryshe nga njerëzorët e tjerë, sepse edhe pse ju e ndërprisni, sepse profesioni juaj në fakt kërkon që deri në far moshe kërcehet, le themi, në organizime, në institucione të kësaj natyre siç është ansambli popullor, ama kur ju shikon, dallon këngëtar, dallon balerini, dallon kërcimtari, nuk ndryshon kurrë, pra që nga postura, që nga pozicioni, që nga forma trupore, vazhdon në njëjtin stil jetese si atëherë, apo jo? Jo, faktikisht, jo. Po faktikisht, megjithatë ne ju shohim dhe dukeni shkëlqyer. Ju dukeni shkëlqyer. E kam rënë deri diku. Edhe ju pa më dukeni si balerin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Po ja, unë nuk kërcej, merrem me sport, po gjithsesi aty afër. E njëjta gjë është. Unë ju falenderoj shumë që jeni këtu në studio, edhe mezi pres të na tregoni më gjatë në lidhje me shfaqjen e nesërme, e cila është një shfaqje me shumë emocione, duhet thënë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë të bëhen bashkë të gjithë brezat, ata të hershmit dhe ata që sot vazhdojnë edhe i japin jetë skenës Teatrit Operës dhe Baletit. Do të jetë vërtet një shfaqje shumë e veçantë. Do të vazhdojmë të presim një tjetër pjesëmarrës në këtë shfaqje, është këngëtar, solisti i ansamblit popullor, Aranit Hoxha. E presim. Aranit, mirë se erdhe. Faleminderit që je këtu. Ti ke qenë herë të tjera në studion tonë, sigurisht kur kemi folur për ansamblin popullor, po çfarë është këtë herë kjo shfaqje ku janë të gjithë brezat, edhe ata të më të hershmit që sot ndoshta janë shkëputur, i kanë lënë stafetën brezave më të rinj, por ja, në këtë shfaqje bëni të gjithë bashkë. Kjo ka bukurinë e vet dhe ka sigurisht ka shumë vështirësi edhe për ne që jemi sot ri dhe mbartim historinë e këtyre burrave dhe grave që janë sot edhe këtu. Është shumë e sikletshme, por njëkohësisht edhe shumë emocionale dhe shumë motivuese që pse të ruajmë dhe të përçojmë ansamblin përpara me vlera dhe me traditën e madhe që ka. Absolutisht, mezi po pres gjithashtu të ratohemi të gjithë bashkë për të na treguar mbi këto emocione. Ja, Aranit, aty, Irini në mes, atë kemi për të mbështetur krahun. Nëse e do, mbaje, jo, ta rregullojmë, pa merak, shive. Ja, e kemi shumë. Jo është kështu. Nëse i rehat aty me bryllin, mbaje, nëse jo eqim. Jo, jam shumë rahat. Okej, ja pëllër ashtu. Jeni mirë, Irinin në mes aty që shkëlqen si cizëllonjë. Bukur, sa kënaqësi dhe njerë që ju kam të gjithë. Ne kemi qenë me kamerën tonë dhe unë do ta nis me njerë me atmosferën në fakt të përgatitjeve, ju keni kohë që përgatiteni për këtë shfaqje dhe do ta tregoni pak më pas, por le të shfaqim në këto momente insertin që kemi përgatitur në prova. Kemi parë se si artistët intensivisht këto ditë janë duke perfeksionuar, le themi, rolet edhe të gjitha pjesët që do të kenë në shfaqjen e nesërme. Le të ndiqim materialin.
Teatri Kombëtar i Operës, Baletit dhe Ansambli Popullor sjell premierën Brez pas brezi, Gjerdani Art, një shfaqje kjo, e cila rikthen kujtesën dhe trashëgiminë artistike shqiptare, ku e shkuara, e tashmja dhe ardhmja bashkohen në një skenë. Mbi 80 artistë të ansamblit popullor do të dhurojnë emocionet me performancat e tyre për publikun me 15 maj në orën 20:00. Çdo kostum, çdo melodi, çdo hap vallëzimi mbart historinë, emocionet dhe identitetin e një kombi që vazhdon të jetojë përmes artit të tij. Në këtë takim brezash, tradita përcillet natyrshëm nga njëri brez tek tjetri, duke dëshmuar se arti popullor vazhdon të jetojë, të frymojë dhe të rilind në duart e të rinjve që e duan dhe e mbajnë gjallë atë me pasion e krenari. Një gjerdan artistik që lidh të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e ansamblit popullor, shfaqja Brez pas brezi premton të dhurojë emocione të forta për publikun. Ky ishte materiali, më tregoni pak për këto përgatitje, kaq të bukura që emocionojnë që kur ju shehen në prova. Imagjinoni se ç'do ndodhte nesër mbrëmë atje. Irini, ta nisim nga Irini. Po, ta nisim nga unë. Është, sinqerisht, është një emocion shumë i madhë. Ratë par duhet falenderoj shumë nga zemra dhe në emër në gjithë ne plejadës sonë, drejtorin, Sokolin, i cili u bë nismëtar i këtij aktiviteti që mblodhi gjithë artistët e brezit më të vjetër dhe që bashkoi me elementin e ri dhe është një gjë magjike, do thoshja unë, që e vjetra, kur bashkohet me të ren, del një diçka fantastike. Dhe ideja në fakt është shumë e bukur, që ju do bëheshit të gjithë bashkë, dhe të rivinit. Kishit nostalgji për shembull për skenën, nuk ishte marrë malli juve për të kërcyer aty? Nostalgji e jashtëzakonshme. Një emocion i papar, sidomos kur hyra në sallën e provave që futa këmbën, edhe pash portretin e maestro Kanachit në front atje, u madhe gjova. Edhe pas kësaj, pash kontaktova me gjithë kolegët e mi, shokët e mi. Ishte dhe si një ritakim pas vitesh, nëse kështë ndodhur që si qitë parë më herë, ishte si ato maturantët kur takohen. Pas 30 vite dhe më erdhën gjithë ato kujtimet e asajt kohë, se si kemi punuar, se si kemi kaluar, ishim si një familje e madhe të gjithë, me maestron në krye. Edhe me mungesat të tjera, se unë mas 30 vite sherdha dhe shikova që mungojshin ca, na ishin larguar nga jeta, si korefeot e grupit tonë. Që ishte Recep Çeliku, Liliana Cingu, Sekthi i madhë. Po, takovat pak të në kolegë të tjerë, që jam rritur më të, sidomos Mimoza Bekteshin, që jemi futur bashkë në të njëjtën kohë, kemi vazhduar shkollën të dy, shkollën e baletit, edhe ka qenë dhe partnerja ime, edhe me shumë nostalgji e kujtoj ato moment. Sa bukur. Ishte i manitshëm, nuk e di. Emocione, u emocionuam edhe ne teksa të dëgjojmë duke rrëfyer këtë takim edhe këtë rikthim në shtëpinë tuaj, sepse Teatri Operës e Baletit është shtëpia juaj, ku aty sa vite keni jetuar dhe punuar aty, se për juve është si të jetonit, se me sa di unë, prova tuaj azjasin pa fund, apo jo? Këtë do të thoja, tani teatri ka marrë një formë, të them drejtën, do di që ne bëjmë prova që jemi bashkuar gjithë brezat, ka marrë një formë shumë bukur dhe është një eksperiencë, dashuri dhe eksperiencë të këtyre brezave të cilët kanë bërë historinë dhe them të drejtën, ne i thonë, jo më mirë vonë se sa kur, por realisht duhet të ktheheshin këta personalitetet dhe njerë teatr. Dhe unë për këte duhet falenderoj të gjithë stafin, falenderoj drejtorin e përgjithshëm zotin Aulon Naçi, drejtorin e ansamblit Sokol Marsi, të cilët morën këtë vendim, kthehen dhe pse jo të nderojnë, dhe unë që po merrem këto kohë me pjesën e vokalit me zërat e rinj, që unë i kam mbledh gjithë këto zërat e rinj të ansamblit, t'ju themi
ne kemi muzikë shumë bukur, ne nuk kemi vetëm muzikë klasike, ne nuk kemi vetëm rock, pop, jazz, po ne kemi dhe muzikën popullore, dhe në muzikë popullore keni qatë mësoni sepse këtu ka kënduar Sabajet e Vishna, ka kënduar Madja Ini Qirjako, ka kënduar Sali Brari, ka kënduar Ibrahim Tukiqi, dhe kanë kënduar gjithë ikona që s'du të janë i të harrojnë në një, dhe kanë kërcyer Madja Lili Cingu, apo Recep Çeliku, Besim Zekti madhë, dhe kultura jona shumë e pasur, dhe pse jo, sot ne duhet ta përçojmë më fort se sa kur. Dhe unë edhe njëherë, kur e dëgjova për herë të parë që të organizoj një shfaqje kësaj natyre, më pëlqeu shumë ideja, se është ndryshe nga çdo lloj shfaqje ansamblit që është vënë, ka shumë nostalgji, ka shumë emocion, përtej bukurisë së performancave artistike që me siguri aty do të jetë. Rudina, ti shfaqjet ansamblit i ndjek gjithmonë, se ne e dim. Unë besoj që spektakli nesër nuk di çfarë do ndodh aty, se nuk është thjesht performancë. Është shumë më tepër se sa, apo jo, për gjithë ju. Jo tregon nga shitja dhe nga marrja biletave, është bërë sold out ka javë. Oh, imagjino. Na marrë njësë telefon, aman dum, s'ka, sepse të gjithë është interesime shumë i madhë dhe duan të kujtojnë edhe herë vitet që kanë parë këta artistë mëdhenj në skenë, dhe për mua personalisht është kënaqësi shumë e veçantë sepse unë kur kam filluar në ansambl para 15 viteve, ka qenë Irini Qirjako që ka dalë në pension dhe unë e kam marrë vendin e Irini. Vërtet? Po, wow! Në grim po diskutonim tani me Irinin edhe me Fuatin dhe i thash më kujtohet i moment kur këndoja me Sabajetën, këndorim duet, po Sabajeta një gru një zonjë madhe nga Shkodra, unë isha pak i shkurte me shtatin. Dhe tha keqen Sabajetin, tha mu du të me shku pe buri palta pak puzë. Dhe shkova i zata këpuset. Dhe këta koncert kam një duet me Sabajetin dhe është me të vërtet një... Ja, ju shojmë të dyve bashkë aty, duhet jetë një duet i mrekullueshëm. Më tregoni pak për repertorin, Irini. Çfarë do të ketë nesër ajo shfaqje? Në fakt, repertori është ai një vjetri që ne kemi kënduar... Po, çfarë keni zgjedhur se repertori është... Kemi zgjedhur këngë polifonike, kemi zgjedhur këngë të atë tim, janë i lartë që janë shërim, të të madhit dhe të pavdekshmit Lefter Qipa. Por të them të drejtën, kur fillova provën e parë me gjithë to artistë e mi kolegë që, do me thënë që erdhëm në këtë mbrëmje të madhe që do të bëhet, kur shikoj sy të përlotur, shikoj Norën duke qarë, Drita Makashi e prekur, Tasha Gjakola e prekur, një emocion, përjetuar një emocion kaj të madhë, sepse shumë vite nuk ishe kujtuar njeri, po falë këti drejtorit që ka në Teatrin e Operës dhe Baletit, më falë se nuk jam bajtë më temrit. Aulon Naci. Dhe Aulonit. Jo, ideja është fantastike, bravo. Dhe falë dhe drejtorit të ansamblit Sokol Marsit, këta u bënë, do me thënë, iniciator që të bëheshe kjo ide të zbatoheshe dhe që është shumë e bukur dhe është shumë do me thënë se. Do me thënë ne, ky brez, që ti transmetojnë edhe këtyre të rinjve, që të bëjnë kujdes, mos të denigrojnë, mos të devijojnë këngën, që ti themi që kënga jonë shqiptare e tabanit tonë ka këtë shtratë dhe nuk duhet lëvizur nga ky shtratë. Unë besoj që ky është një mision aq i rëndësishëm. Ky është një mision shumë i Ju duhet ta udhëhiqni, ju takon juve, ansamblit popullor, gjithë artistëve, të gjithë tyre gjeneratave dhe brezave, për ta dhënë këtë mesazh vazhdimisht, se shumë e lehtë sot të humbet poshti, të humben vlerat e vërteta. Atmosfera që kishte brenda në sallën e Baletit, sidomos elementi i ri, ishte shumë i zgjedhur, shumë i talentuar. Edhe më bë zëmra mal kur i thonë që pash që të rinj e ruajnë akoma, transmetojnë. Cilat janë pjesët që do të performoni ju, kërcimtarët aty, që keni zgjedhur? Pjesët tuaja, cilat janë vallet apo? Ne faktikisht nga që të shi na iku mosha, që të themi, s'kemi që bëjmë, por ne kemi në hyrje të valleve, kemi një moment, sa për hyrje, edhe pjesën tjetër, pastaj e vazhdojnë në elementi i ri. është gëshëtuar. Kemi gëshëtuar, jo nga fillimi deri në fund.
por do t'ja lëm brezit. E qartë. Edhe numrat e Janë valleve, edhe valle- këngët Po? do të këndohen nga të vjetrit së bashku me trit, nga të vjetrit, fal, po. S'ka një herë Djemë të vjetrit, vajzat. Ja, djemë dhe vajzat. Do të këndohen, do të jenë e bukur e programit është sepse do ta fillojnë më të rriturit edhe do fillojmë deri te brezat më të ri që janë në 21-22 vjeç, që sapo kanë dalë nga Akademia e Arteve. Pra kjo që do të ndodhi edhe tek këngët. Gjitha të këngët të Kjo shkrirja. patjetër, dhe këto Edhe në këngë. të gjithë Po, artistët ka kanë ardhur në për sektor të caktuar, qoftë vokali, qoftë instrumentini, qoftë te pjesa e vallës, dhe kanë dhënë një tip workshopi, kanë folur për eksperiencat e tyre, mënyrën se si duhet performojnë, dhe gjithë secili nga i pari deri te i fundit ka dhënë çdo lloj eksperiencë dhe çdo lloj emocioni që ka përjetuar, ne kemi dëgjuar me shumë dëshirë dhe me shumë respekt, absolutisht. Në lidhje edhe njërë me përzgjedhjen e repertorit, çfarë ka të veçantë, le themi, ose cili ka qenë një kriter për të bërë këtë përzgjedhje të numrave artistik në këtë shfaqje? Përzgjedhja është, për shembull, Irini është ikona e këngës polifonike. Po. Irini ka marrë një pjesë e ka dashur Irini dhe Irini e ka mësuar të gjithë të rinjve që janë aty. Dhe Irini sot nesër në shfaqje, domethënë do ta këndoj me pjesën e të rinjve. Do të ketë hedhës, pritës, kthys, do të ketë gjithë të rinë. Dhe kjo është bukuria, sepse sot është vështirë t'i gjesh. Çuna goca. Patjetër, po, të gjithë. Ka djemë dhe vajza. Po. Edhe pjesa e grupit vokal, ato kanë marrë pjesë me Sabajetin dhe do të përfshihen me gjithë artistët e vjetër. Dhe kjo është e bukur e këtij repertori, sepse do merren gjithë trebat e Shqipërisë, nga pak dhe me këngët më specifike dhe më të bukura. Nga pak nga të Materiale që nuk janë të konsumuar dhe të kënduar shumë, po që do risillen në formë shumë ndryshe të shumë të bukur. Po vallet, kërcimet, nga kërcimet, cili është ai më për cilin ju keni më shumë nostalgji, nga ato që do të vijë në skenë nesër? Nostalgjia është për të gjitha vallet, se cila ka atë vlerën e vetë për sigurinë e vetë. Kujtimet e veta, me sigurisë, edhe çdo valle ka kujtime për juve, kudo ku mund ta keni interpretuar. Edhe ajo vetë që na shkon neve si karakterës, çfarë kemi pas dëshirë dhe ne në atë kohë të kërcenim, që na shkonte kur i thonë. Po cila është një valle tani, nga këto që do të vendosen nesër, që është më e dashura, më e preferuara për juve vetë personalisht? Vallja Çame. Çame. Vallja e Mollëve. Vallja Mollëve. Është vallja Festë e Madhe ka sot Shqipëria. Që është ikonikja. Ne do ta zbulojmë të gjithë të gjën, po. E buka është, shfaqja do të hapet me një kaba me violin nga mjeshtri Marrem Gura, që është në pension, si le përshëndes. Sa bukur. Po të zbuloj disa gjëra të vogla, dhe do të mbyllet me festë e madhe. Tani imagjinoj vetë çfarë repertori do të ketë mes asaj. Unë po përpiqem të imagjinoj se si do të jetë nesër atmosfera aty dhe ç'do ndodhi dhe me publikun. Do jetë nami aty, kam përshtypjen. Them drejtë, ne kemi ndjer konkurrencën, se këto janë shumë entuziastë. Atmosfera e jashtëzakonshme. Keni shumë kohë që përgatiteni për këtë koncert? Kemi, po. Kur ka nisur përgatitjet? Rreth një muaj që merremi me këtë gjë intensivisht çdo ditë. Do të jetë vetëm një natë? Po, vetëm një natë është. Një natë. Do kishim dashur të ishte më shumë me siguri. Është gjithkohës vetëm shfaqje, mbrëmje ishte Tedi Paparbrami 2-2-3. Po, 12 Basneshka është fundi golemve janë. Po. Është një kalendar shumë i ngjeshur dhe shfaqje shumë të mira, duhet thënë, që janë duke ka një larmishmëri pastaj të llojeve të shfaqjeve që vijnë, kështu që dhe çdo shfaqje më e bukur është Rudina sepse publiku është sold out gjithkohës. Se ne nuk bëjmë dot art pa njerëzit, dhe kjo është më e bukur sepse publiku i Tiranës është rikthyer në teatr, dhe teatri Opës është plot. Edhe kjo është më e rëndësishme, sepse është rikthyer publiku dhe besoj që kjo gjë duhet thënë dhe rithënë vazhdimisht, sepse krahasuar me shumë kohë përpara ka qenë më e vështirë situata. Ka qenë, po. Dhe është e vërtetë, artisti pa publikun aty në sallë, ndjet i vetmuar. Si peshku pa ujë. Po, fiks. Artisti kur shikon sallën plot, atë nuk ka lumturi dhe emocion më të madh për artistin. Kur salla është plot. Absolutisht. Ju të dy bashkë mund të këndoni diçka? Po, ja, marrë njëson. Për shumë ti. Po, patjetër. Je Firini, se të isha kurioze. Hajde. Kënga jo në këngë djepi, flakërin si shpata, sa shumë jeta e deshi, e ëmbër si mjalta. Këngët e dhe utim, janë i laqë, janë në more shërim. Bravo, çfarë atmosfere
atmosferë, ja, është e pamundur të gjithë këndojnë, kur janë këto këngë, kaq të bukura dhe kaq të rëndësishme për ne. Kështu që unë jam e sigurt që emocionet do të jenë pafund me nesër. Besoj që keni dhe ju emocione, nuk është thjesht që vini, po këndoni këngë që ju njihni mirë dhe kushtet disa herë keni interpretuar apo edhe vallet dhe kërcimet gjithashtu, po besoj nesër do të jetë një natë ndryshe. Ndryshe nga çdo herë tjetër. Edhe ky lloj koncert do të jetë si traditë, do bëhet çdo vit që të mblidhen të gjithë brezat. Bravo. Fantastike. Ja, nuk e di atë. Pa, sa mirë. Kjo që nga fantastike. O, sa e bukur. Është një arsye. E lam pas bulim Fantastike. do të jetë, do të jetë. Është një arsye për të thyrë mbrapsht, për të ardhur prapë këtu. Shumë e bukur. Kështu që ata që nuk do kenë mundësi ta shohin nesër, vitin tjetër të zënë radhën. E takova sot mbas 30 vjetësh. Edhe mbushën syt me lot, po ka qenë solist brillant. I vallës shqiptare. Kur e vinte Panajoti, në pjesët më të bukura të vinte Panajot Kanaçi. Kur ishim të rinj. Po ti ke shkëlqyer. Me qenë se jemi ke vallë, unë dua të përmend edhe mjeshtën e vallës tonë tani, ju keni pas Panajotin, po ne sot kemi Genc Kastratin, edhe Gencin duhet një falënderim të madh për Gencin se ka bërë një punë shumë të madhe. Pa diskutim. Dhe sinqerisht teatri me djem si Genc Kastrati edhe disa tjerë që s'po i përmend i bëjnë shumë derë, jo vetëm teatrit, po gjithë neve që merrem me këtë punë. Bukur, fantastike. Posterin e premierës ne mund ta sjellim edhe një herë, sa për ta plotësuar të gjithën këtë, por gjithsesi kjo është një shfaqje e cila praktikisht nesër është sold out dhe jam e sigurt që shumë ndoshta kanë mbetur të pakënaqur se s'kan mundur dot të sigurojnë bileta, por lajmi i bukur dhe që e bën edhe më interesant të gjithë këtë është që qëllimi është që kjo të kthehet në një traditë dhe është fantastike nëse do të vazhdoj të realizohet kështu siç është konceptuar këtë herë. Një shkrirje brezash dhe një stafet që duket aty në sytë e publikut, në kohë reale duket sikur ja lë radhën njëri tjetrit, njëri brezi tjetër. Këtë gjë dhe Sabaeti e ndërronim gjithmonë. Edhe flisim gjithmonë me drejtorat e kaluar që kemi kaluar, por nuk e vinte njeriu në zjarr. E tash që bë realitet kjo ëndra ime e Sabaetit e gjithë kolegëve të mi, kjo është gjë shumë e madhe. Ka një shprehje e dashur. Po. I nderuar i nderon dhe këtë rast ne duhet të nderojmë gjëvajirët tanë. Faleminderit. Dhe unë ju falenderoj shumë që ishit sot me mua këtu, edhe ju uroj shumë suksese nesër mbrëma. Faleminderit. Shijojeni edhe ju për veten tuaj, sepse edhe për ju do të emocioni jashtëzakonshëm në plan individual, patjetër. Faleminderit. Që do ta shijojmë maksimum. Shijojeni, po edhe për publikun nesër do të jetë një natë shumë e rrallë dhe shumë e veçantë, kështu që kalofshi bukur nesër mbrëma dhe suksese. Duartërvitje pafund jam e sigurt që do të merrni nesër mbrëma. Ndërkohë, unë do t'ju lë këtu, sepse unë do të zhvendosem në këndin tjetër të studios son. Aty na presin disa miq special, për të cilët unë dua t'ju jap disa informacione që jam e sigurt do t'ju shërbejnë. Është një lajm i mirë në fakt që vjen për të gjitha familjet shqiptare. Rossmann Lala, kush nuk e njeh Rossmann Lalën, brandi i mirënjohur gjerman, sjell ulje tek një gamë gjerë produktesh që përdorim çdo ditë për të gjitha familjet shqiptare. Këtë herë uljet vinë tek kategoritë më të kërkuara, produktet e pastrimit të shtëpisë, nga detergjentët për larjen e rrobave, produktet për larjen e dyshemeve dhe të parketit, aromatizuesit e ambienteve, heqësit e njollave, larësit universal, produktet për lavastoviljes, bardhuesit dhe pastruesit e tualetit. Brande ndërkombëtare me cilësi gjermane tashmë vinë me çmime më të lira në nivel tregu. Kujdesi oral gjithashtu, pastat e dhëmbëve, shplarësit oral, furçat dhe fillerat dentar tani janë më të përballueshëm për ta bërë kujdesin e përditshëm më të lehtë për të gjithë familjen. Gjithashtu edhe ato gjërat e mira dhe të shijshme dhe gjithmonë shumë cilësore në Rossmann Lala, çokollatat, biskotat, patatinat, vinë me shijen dhe cilësinë që klientët njohin dhe besojnë tashmë me çmime më të lira. Me të njëjtën cilësi gjermane dhe brandet që klientët njohin dhe besojnë pra vinë me këto çmime konkurruese shumë të lira dhe është një moment që ju duhet ta shfrytëzoni dhe të përfitoni për të shijuar cilësinë e fantastike dhe një kualitet i padiskutueshëm që Rossmann Lala sjell gjithmonë për çdo familje me çmime shumë të lira këtë herë. Rossmann Lala, cilësi gjermane për çdo familje. Faleminderit që ishit me ne, Rossmann Lala, ne kemi publicitet, kthehemi pas pak.